Sățara mă mil, tu handala cum îi pijumă. Sosem vetu xari krasici drama rumimi, cotar i clolo cotar. Dic balam tu xame kurvengu kulte xari. Cezu izote cince nevi drama, corea. Said, Said, ei. Uacana parava v kalesko muime. Me me rëm nasa me xoli tu xkana vilana. Sabri be bur, sabri be sajt. Ava kate dav, qo shishi i te dav, vilardan me dara tara njasa. Pea 50 me Ani drama manda vilana kana te qere tërgovina, va? Sabri, sabri. San dilo, qove qe. Pea 50, savo pea 50. Maci jar baktalia dik susi ivazlem la namaz içera meni başala mai hap çepe asta dik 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 sabre ve dik susi kor pe afev veda tifi set kesen ple kalan ke poletanka de for da monika çarrenji te xave maman dik labe ke sila sabre ve asemblera sila dik dik susi a garancia sila tavi garancia ce daci bul ke çordaniera monika çerot buci vamos arna çolanova Kogja shtirë si o cej dur të stare kalasa, si? Qaj qola në pa e qalo, ka e ma gjeri boksër e bërët e bashari lasa. Ashtë e këdo mbre? Kurva ko që havosën tuk? A? A za bitu me sëpë qarë o marë gjë, dhe ma ka që pi venë që të lamë gjë. Ma i lirë shaj, ale ma i skupë. Aj, brude, dhe lela, hap që për, lela, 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 problemi, lela. Aja di qela ko hajri, baktalea. E diskete të kuferi, dhe ma. Lela që tashtë me ma që zakone la hile. Diskete, shumë, ka që diskete maj. Ha, ha, ka fkara këna. Rasi sardale, manqë.